女人吗？Motra dhe vlezër. Përndet. Mirë se u gjej në shtëpin tuaj të dytë në Greqinë, fqinje dhe mike. Faleminderit nga zemra. Për këtë mikpritje kaq prekse, në këtë stre kaq të madhe që ju e bët të duket kaq e vogël. Mirëseardhja juaj më emocionon. Entuziazmi juaj më përul. Po mbi të gjitha, jeta dhe vepra juaj më mbushin me frymëzim shqiptarin dhe me shumë krenari për ju, njerëz zakonshëm nga të katër anët e Shqipërisë, që jeni bërë shëmbëtyra e jashtëzakonshme e krenarisë sa dhe u tonë në këtë pjesë të Europës. Disa këtu në Greqi u çuditën. Të tjerë u mërzitën. Ndonjë edhe tha se unë nuk duhet vija për vizitë tek ju. Por faleminderit. Por mbase kur ta shohin këtë shfaqje gëzimi familjar, ata do kuptojnë që un nuk kam ardhur të takohem me shërbëtorët e tyre të dikurshëm. Po kam ardhur të çmallem me të zotët e barabartë të kësaj shtëpie. Kam ardhur të flas me qytetarët e barazvlefshëm të Greqisë demokratike, në Europën demokratike, ku shqiptarët nuk janë më të ardhurit e lecëkosur nga malet, apo barbarët e dyndur nga detet, po janë përfaqësuesit e një vendi krenar që është Shqipëria jonë. Shqipëria e ka ngritur përfundimisht kokën e ulur në shekuj nga dhuna e historisë saj tragjike. Dhe i shes sot drejtë në sy që të gjithë me të njëjtin respekt që meriton dhe kërkon nga të gjithë. Ju shqiptarët të Greqisë jeni sot një vlerë e shtuar,
e punës, ekonomisë, dijes, kulturës këtij vendi të bekuar ku qëndron prej 25 shekujsh djepi i filozofisë dhe i demokracisë, e me cilin na lidh jo vetëm fshinjësia, po dhe një histori mirë avjeçare. Përgjatë sa historie, fatet tona, zakonet tona, shtigjet e jetës e rrugët e shpive tona, luftrat, valet, këngët, prallat, marrëdhëniet tona, kanë qenë gjithnjë shumë më të lidhura se sa janë dukur, apo se sa janë lënë të duken nga ret, mjegullat dhe plurat e politikës së dy vendeve tona. Edhe sot që flasim, dy dekada e kusur pas ikjes shekullit 20, dukja e marrëdhënieve tona thot shumë më pak se sa realiteti, intensiteti, ndërthurja e jetëve dhe ndërlidhja e rrugëve të së ardhmes pa ndashmërisht të përbashkët të shqiptarëve dhe të grekëve. Në sipërfaqen e kulturës së shkruar të kohëve të sotme, ku kanalet e informacionit dhe rrjetet sociale i japin fytyrën e politikës ditës, kësaj marrëdhënie të lashtë, duke u ofruar njerëzve sufllaqet e nacionalizmit folklorik dhe rakijën e cirkut populist për të ngrohur barqet elektorale dhe përgjumur trurin qytetar, duket sikur me Shqipërisë e Greqisë ka pasur vetëm problemet përjetëshme. Ndërkohë, jeta e përditshme mes shqiptarëve e grekëve, jashtë kafenes së zhurmshme të interesave afatshkurtat politikës dhe përtej pasqyrave të saj verbuese mediatike, vazhdon normale, aktive dhe produktive. Eksportet shqiptare në Greqi vitin e shkuar u rritën me 1/4 më shumë se sa viti paraardhës. Ndërsa në muajt e parë të këtij viti Greqia renditet e treta në listën e partnerëve tregtar të Shqipërisë. Falë angazhimit të vetë operatorëve ekonomik, këtej dhe andej i kufirit, jemi në hapat e fundit të krijimit të dhomës parë shqiptaro-greke të tregtisë dhe të industrisë me selinë Athinë. Falë nxitjes së njerëzve të ndriçuar të këtij komuniteti në Greqi, janë bërë të gjitha gati dhe pritet vetëm miratimi i qeverisë greke për të hapur qendrën e kulturës shqiptare, për të cilën qeveria jonë ka lëvruar edhe fondet përkatëse. Falë kërkesës në rritje të jetës reale të popujve që jetojnë jashtë gotës së furtunave politiko-mediatike, numri udhëtarëve që lëvizin drejt të dyja vendeve është 10 fishuar. Shqiptarët janë prej kohësh të dashuruar me brigjet e magjishme të Greqisë, por anasjelltas gjithnjë e më shumë grek po zbulojnë Shqipërinë turistike, ku ndjehen si në shtëpinë e tyre të dytë.